10-15 na i prejmi që më po marrë. A i preni? Po, i prejmi veç për veti, domethënë. Prejmi edhe postarëm, si domethënë postarëm për dimën. Kur asnjë vjet nuk e lën pa prej. Po, do fikendica të mira i kam marrë që kënejna, shumë shumë të mira. Që unë këto vetë i kam ndërtu, janë të improvizume. Më konë një shtallë e mirë, që është moderne, domethënë, është shumë ma lehtë. Edhe ju qes, domethënë, me mëngjes që në mëngjes, ju jap ujë, domethënë, sa ujë, se kam mrena në shtallë. Ja u vje me ujë, kohë. Po, me kohë, jap 3 herë në ditë, 4 herë javi ti ujë, domethënë. Sa herë të vi këtu, shemë marr gjithmonë i luti me ujë, që aty mos me pas problem, ta, se këta janë lidh, ta. Këta shemë marr ti që i shjen. Ti nëse nuk je i gatshëm shemë me i shye kë veç, kë dihet kë s'ka çka bën, a me pas ujin të kryt kë pe vend sa i duhet. A kupton që është problemi, se ti kur nuk mundesh me ditën se kur do ky ujë. Është pak problem. Për shkak shtallës, domthon problemi më i madh është te shtalla. Okej, në rregull, a? Shku... Kur, dej edhe sa kohë i mon këta lidh qështu? Këta? Po, kur bën për Jo, me dalë me unë këta që ta i lëshoj, që ka, në kanë maj që tërë. Po, a? Ka maj, bën këta për me maj, dalë. Po, i lëshoj ta. I lëshoj me nanët e veta, këta pinë të amël sa dojnë, shem marrë edhe hanë sa dojnë, kulloshta në rishën, këta i lëshoj. Po, tani sha kam i rujt, domthon, i shti, i moj një 3 muj, 4 muj jashtë, domthon, apet i shti mrena një 2-3 muj ditë i moj tani mrena, nëse që ata që i kam mi hek, mi shitën. Që ata që si shes, po i kam ata tjertë. Ku i Ku di shkojmë ata? që i fokusojmë? Hajde po shkojmë Po, kështu. ata janë... Këtu i lidh lopta. Po, lop lidhen. Hajde. Këtu edhe poshtë e kam shtallën e mërvezume, që mina këtu nërë. Edhe këtu e Po, ki, a? Kam edhe këtu një shtallë, ama janë shtalla të improvizume, domethënë. Të improvizume. Vetë çka i kam drejtën. Ani, meri ke improvizu, vallai. Po, kjo ka me dele. Këtu i kam pas 250 sopa dele i kam pas. Dele i ke pasë, pse i heke delet? Po, ka vështirësi për shkak të Me lop ma let, a? Po, me lop ma lehtë. Ka mundësi veç ta më shlirë. Po. Që edhe kjo është më marrë, është edhe ti lidhi. I lidhi domethënë është një shtallë që asi. Këto a kina i thënë? Ja, këtu i lidhi 7 frym, domethënë 7 frym, se ka vend, domethënë se cilia ka 1 metër e diçka ka. E, okej, edhe E ka këto vend. mire pas. Po, amo që unë këto vetë i kam ndërtu, janë të improvizume. Këtu normal më konë një shtallë e mirë, që është moderne, domethënë, është shumë ma lehtë. A kupton? Me mbjetu. Po, është ma lehtë se ti e ki e tjesën tani ma të lirë, është ma shkon i këshyr ma lehtë asi. Nuk mundohesh me shkuar ta e shtalla te kjo, a je të kuptu? Po, shkon fokusohesh vetëm në një vend. U, po. Po. Bënë një katë, qëtu. Sa pula i ki? Këshëri knajsi, sa knajsi i ki? Ja, kum pasur shumë, po i kum prej gjatë dimnit, na i kemi 10-15 na i prejmi që më po marrë. A i preni? Po, i prejmi veç për veti, domethënë. Veç për vetë. qef, Sa i po. keni hangër Po, e këtë tash i kum lënë dy. Po, edhe një 10, po. 10 i ke hangër këtë dimër, a bravo, po mos ja Po, ja. prish vetës. Jo, me të vërtetë na prejmi edhe postarëm.